Ish-zëvendës ministri i Brendshëm i Kosovës, Selam Shkodra, komentoi zhvillimet e fundit mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Ai theksoi se është konstatuar se forcat serbe janë afruar në territorin e Kosovës, duke regjistruar një tjetër provokim ndaj sovranitetit të vendit. Sipas tij, këto veprime vijnë si pasojë e ambicieve territoriale të Serbisë ndaj Kosovës, e cila nuk e pranon realitetin. Për ata që njohin politikën e Serbisë, duhet ta kenë të qartë se vazhdimisht provokon fqinjit e saj në kufi, me të cilët rrethohet teksa dhe ka pretendime territoriale ndaj shtetit Kosovës, tërsis territoriale të Kosovës, për faktin se ata nuk mund të pranojnë humbjen, si që i quajnë të djepit të popullit të shtetit Serb Kosovën. Tha i duke theksuar se Serbia ende në kushtetut në saj e trajton Kosovën si pjesë të sajnë. Po ashtu Shkodra shtoj se lajmin e mori nga një telefonat e orve të vona të kryeministit Kosovës Albin Kurti, ndërsa theksoj se ky është një incident i përsëritur që shkel hapur ligjin ndërkombëtar. Ai theksoj gjithashtu se sapo trupat serbe kanë kuptuar se ishin nën monitorimin e institucioneve të sigurisë Kosovës janë tërhequr. Shkodra gjithashtu theksoj se kjo situatë duhet të merret seriozisht për të mos lejuar përshkallëzimin e konfliktit. Ndërkohë që pjesa më e madhe e botës është në pritje të rezultatit të zgjedhjeve prezidenciale në Amerikë edhe kandidatër për komisionerët të rinj europian ende po presin konfirmimin e mandatit të tyre, përfaqësuesi i Bundestagut gjerman për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin nuk ka ndenjur duar kryq. Përmes një kombinimi të kërcënimeve as pak diskrete dhe negociateve shumë më diskrete, ai arriti të heqë ndalimin e impotit mallrave serbe në Kosovë. Vendimi Albin Kurtit për të hequr dorë dhe për të anulluar masën e futur në qershorin e vitit kaluar erdhi pikërisht një javë para samitit të procesit të Berlinit. Megjithatë, vendimi Kurtit për ndalimin e mallrave serbe e vuri në pikpyetje të gjithë konceptin. Këmbgulja, disa do thoshin kokforcia e kryeministit të Kosovës për këtë mas, e konsumoi durimin e gjermanëve, prandaj Sarrazin së fundmi deklaroi se marrëveshja e tregtisë së lirë të Europës Qendrore, CEFTA, baza ligjore e procesit të Berlinit mund të funksionojë edhe pa Kosovën. Megjithatë, një kompromis u arrit në momentin e fundit. Reagimi udhëheqës serbe ndaj kësaj marrëveshje ishte mesatarisht optimist, me shtresa të forta skepticizmi. Duke folur nga Hamburgu, presidenti serb Aleksandar Vučić tha se pret që autoritetet e Prishtinës, pavarësisht tërheqjes së vendimit për ndalimin e importit të produkteve serbe përmes pikalimit merdare, do të bënin çmos për të ndaluar qarkullimin e lirë të mallrave dhe shërbimeve. Sipas tij, Albin Kurti do shpik skenarët, edhe pse nuk ka besim në dëshirën e Prishtinës për të zbatuar marrëveshjen e Brukselit apo ndonjë marrëveshje tjetër. Jovana Radosajoljevic, drejtoreshe ekzekutive e iniciativës së re sociale nga Mitrovica e Kosovës, theksoi për median serbe Nin se hapja një vendkalimi për mallrat nga Serbia nuk e sheh si një koncesion nga Kosova, por më tepër si një aftësi për manovra negociuese nga ana Albin Kurtit. Ngjashëm mendon edhe Rada Trajković, kryetare lëvizjes europiane të serbe nga Kosova, e cila theksoi se koncesioni i Kosovës është një formë tjetër e diskriminimit publik të serbëve nga veriu. Skepticizmi serbe nga Kosova megjithatë nuk ndahet nga ai që ka bashkësia ndërkombëtare. Ambasada e SBA-s përshëndeti vendimin e qeverisë së Kosovës, duke theksuar se është një hap në drejtimin e dur. Por tani pyetja kryesore është nëse hapi në drejtimin e dur i Albin Kurtit pritet që të vazhdojë apo jo. Samiti Ukrainës dhe Europës Juglindore që u zhvillua në Dubrovnik javën e kaluar ishte një shfaqje për presidentin serb Aleksandar Vučić, i cili nuk duhet të ishte ftuar atje, kështu u shpreh presidenti kroat Zoran Milanović. Kam folur me Vučićin në drek në Tivat dhe kur dëgjova se ishte i ftuar në Dubrovnik, qesha me vete dhe thash: "Kjo nuk do të përfundoj mirë", u tha Milanović gazetarëve duke u referuar takimit të procesit Brdo-Brijun. Kujtojmë se në samit u miratua deklarata e Dubrovnikut, në të cilun u shpreh mbështetja e fuqishme e vendeve të Europës Juglindore për Ukrainën. Edhe pse paraprakisht ishte paralajmëruar se Serbia do të përfaqësohej nga ministri i jashtëm, presidenti serb Aleksandar Vučić sërish kishte shkuar në takrim në Dubrovnik pa lajmëruar. Milanović deklaroi se Vučić është presidenti një vendi që ende ka lidhje të drejtpërdrejta me Moskën dhe se nuk vendos
vendos sankcione ndaj Rusisë. Prisnin që Vučići të pajtojë me deklaratën që Plenkoviçi dhe bashkëpunëtorët e tij formuluan në mënyrë të ngatë në të cilën përmendeshin sankcionet kundër Rusisë. Atëherë pse e thirrën Vučićin, theksoi Milanović. Në Dubrovnik para konferencës së përbashkët për shtyp të Plenkoviçit dhe Zelenskit, Vučić bëri një deklaratë për media, në të cilën theksoi se Serbia ka arritur të ndryshojë disa pika kyçe në deklaratën e Dubrovnik, duke përfshirë sankcionet ndaj Rusisë.